Ministrat e Jashtëm Bashkimit Evropian rënë dakort vendosin sanksione ndaj 4 zyrtarëve të lartë rusë, përgjigje ndaj burgosjes kritikut Kremlinit Aleksei Navalni. Lajmi u bë i ditur nga 2 diplomatë Bashkimit Evropian. Gjatë takimit nuk u diskutua mbi asnjë emër, por diplomatët thanë se në shënjestër të sanksioneve do të jetë kreu i Komitetit Hetimor Rus, i cili merret me hetime për krime të rënda, drejtori i burgjeve, drejtori i gardës kombëtare ruse dhe prokurori i përgjithshëm, të cilët pritet të ndëshkohen me ndalim udhëtimit dhe ngrirje pasurish. Pavarësisht thirrjes drejtuar Bashkimit Evropian nga ndihmësit më të afërt të zotit Navalni për të vendosur sanksione ndaj anëtarëve të elitës biznesit rus me lidhje të afërta me presidentin Putin, qeveritë e Bashkimit Evropian kanë argumentuar në favor të shënjestrimit të zyrtarëve të lartë, pasi sipas tyre, sanksione të tilla mund të rezistojnë më mirë sfidave ligjore. Ne kemi bërë të qartë që prej arrestimit udhëheqësit rusë të opozitës Aleksei Navalnit, se nuk kemi të gatshëm të pranojmë të shkeljet ligjit ndërkombëtar dhe kemi vendosur sanksione. Po sot, ministrat e jashtëm Bashkimit Evropian vendosën të përgatisin një seri sanksionesh kundër përgjegjësve për grushtin ushtarak të shtetit që ndodhi më një shkurt në Mianmar. Një deklaratë të tyre thuaj se Bashkimi Evropian bën thirrje për dhënien fund krizës aktuale përmes heqjes menjëhershme të gjendjes së jashtëzakonshme, rivendosjes së qeverisë civile legjitime, si dhe fillimit të veprimtarisë parlamentit të sapo zgjedhur. Nuk mund të vazhdojmë të ndjekim situatën duar kryq. Kjo është arsyeja pse ne do të përdorim të gjitha kanalet diplomatike që janë ende në dispozicion për të punuar drejt uljes së tensioneve në Mianmar. Por në të njëjtën kohë do të përgatitemi që mund mos kemi sukses dhe si një mundësi të fundit të rezervojmë të drejtën për të përdorur sanksione kundër regjimit ushtarak në Mianmar. Ministrat e jashtëm vendosën gjithashtu sanksione ndaj 19 zyrtarëve nga Venezuela, të cilët i akuzojnë për minim të demokracisë, duke quar në 55 totalin e zyrtarëve në shënjestër të sanksioneve. Më vonë gjatë ditës së sotme, takimit pritet i bashkohet virtualisht dhe sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken për diskutuar shtypjen që autoritetet ruse po i bëjnë protestave të mbështetësve të zotit Navalni, grushtin e shtetit në Mianmar, marrëveshjen bërthamore me Iranin, si dhe situatën në Hong Kong.